Pyetja që shtojmë ne si opozitë është: a ti punojnë sot rreth 50 punojës militant PS-s të pasiguruar dhe pa asnjë lloj kontrate individuale apo kolektive? Pra, në punë të zezë. A e di ministri Velia këtë gjë? Kjo ndërmarrje nuk është marrë në dorëzim zyrtarisht nga bashkia e Tivjak dhe nuk ka asnjë vendim këshilltarëve të kësaj bashkie për njafjen me marrjen në pronësi të këtyre asetave publike. Nuk është regjistruar si ndërmarrje apo lloj tjetër forme organizimi kompanie që ushton aktivitet financiar në drejtorinë rajonale tatimore të Fierit. Nuk rezulton asnjë lloj dokumentacioni financiar që të provojë se sa prodhim është marrë, sa është shitur, me çfarë shmimi dhe ku janë raktuar të arat realizuara nga shitja e peshkut prej afro një viti. Pra bëhet fjalë për një evazion të pastër për mbi 500 milion lekë dhe asnjë lekë derë në arkën e shtetit në formë tatimi. Nuk ekziston asnjë shkresë zyrtare që bën pronar kësaj lagune bashkinë Divjak. Atëherë me çdo drejtë ky kryebashk bashkiak është bërë padrino i saj, duke caktuar militantë dhe jashtë afërm tij për të marrë privatisht këtë pasuri publike. Nga ky lloj administrimi abuziv, haptos i korruptiv, pa asnjë lloj përgjegjësie konkrete, para dy javësh dy djemtë të zonës humbën jetën në lagunë duke gjuetur peshk. Për llogari të kujt ishin të regjistruar këta peshkatarë fatkeq? Ka dy procese penale për rrahje të qytetarëve të zonës që peshkojnë nga disa militantë të PS-s që gjojarujnë lagunën. Në emër të kujt gjuhen këta të parët dhe në emër të kujt rrahin këta militantë PS-s që ruajnë biznesin Braçe Kokoneshi? Për të gjitha këto, i bëj thirrje prokurisë rreth gjyqësorit Luçjes të fillojë hetimin për të zbardhur këtë aferë të pastër korruptive me mbi 500 milion lekë të vjedhura si abuzim i pastër me mbështetje politike.